Një eveniment i veçantë në Dibrën Antike, përurim libri në ambient spektakli e teatri, u prezentua monografia e fshatit Solokiq e titulluar nga Zezona në Jehor, e autorit Nuri Koleci. Autori me dashuri për vendlindje dhe fjalin e shkruar ka bërë një punim serios duke rokur gjithë qenjen e vendlindjes së tij nga lehtësia deri në ditët tona, tha në fjalën e saj drejtuesi e këtij prurimi Valbona Zunqe, e cila të rëkohën menaxhoi me dashamirësit e fjalës së shkruar me stilin e saj të njohur artistik. Ndërsa recenzenti librit Mojsi Mura theksoi se monografia nga Zezona në Jehon ka interes për studiuesit e disiplinave të ndryshme, arkeolog, historian, geograf, jurist, folklorist e të tjerë. Ai më tej shtoi: Të përshëndes zoti Nuri Koleci, i cili do të them që ka marrë guximin për të bërë një monografi për fshatin. Sepse nuk është shumë lehtë. Është një libër që ja vlen. Sepse ne kemi pas të fshatra të tjera këtu, e sot nuk ekzistojnë. Barbarica ka qenë fshat, nuk ekziston. Pjanesi ka qenë fshat, nuk ekziston. Por emigracioni e ka bërë punën e vetë. Sot kemi nga Sollokisi në Amerikë, në Evropë, në Australi. Nesër pas nesër të jeni të sigurt se do të rikthehen në Sollokisi, do të kthehen kujnar, në kujnar, se ne e shprehim gabim për të kujnar. Ajo ka kujnar, dhe në Riu kështu i pa theksin edhe këtu. Po të kthehen spat, po të kthehen rëshon. Kjo po të regon dhe të shti, eksperienca botërore. Bile bosa të mdhejnë, nuk shkene për qytetë, për shkene për fshatra. Nesër rruga arbit mund në hapi shumë perspektiva. Kështu që unë edhe këtu në ato dylahe që kam thanë në recenzën, thonë që në Riu u qoni grusht dhej nga Sollokisi gjithë bashkë adhëtarët e tyne në Amerikë, Evropë dhe Australi. Prandaj dhe për këte, ki libri ishte i nevojshëm sifte dritën e botimit. Ne sot bëjmë promovimin. Promovim do të thotë lëvizje e librit. Dhe më thonë jo e merit sot në dorë. Edhe shqipën se qka më rendra ki libri. Edhe po të shqipë për shumë të morim vetëm një fakt shumë. Një të lidhë me një gjare historike, se unë i kësaj fushën, i planit historisë. Ke mullini Rustem Begut në Sollokis, në vitin 1824, janë bërë 72 vetë, kundra Hejdin Pashës. Tu ka fillu lufta më të. Po, si kjo në gjare, kime në gjare tjera, në rrju s'ka prek vetëm të në gjare, po ka parek arkeologjin, janë me shumë rëndësi. Unë pra pak ditës të zosha një autor sërë Dushis, që thotë varë i Stefan Dushanit ashtë në Reçanë. Ta shep të shumë, ta birë varin tu, është një sesë këto dy kishët që i kanë ba në një fshatë të Golobordës. Ku atje gjithë tre ortodoks ka, kanë ba dy kisha. Një kishë Macedonësë, që e bani inaugurinin Mitrevo, edhe kisha Bulgare. Po për tre ortodoks, edhe ato tre jetojnë në Durrës, nuk jetojnë ati. Po pse? A i vend kufinin kishtarë sot, edhe vend gjirëvec. Si ta morit, nga e timologjia, fjallë shqipë gjinë, a shqipë. Kështu që në Riu, për të që kam është e guximshme, është shumë e mundishme, është shumë e lodhshme, për mu ka bërë një libër që nuk duhet ngelet më kaq. Ne kemi gjithë këto fshatra. Pastaj ka një fshat që unë i kom pas sugjeruar që edhe titullin ta bëjë ndryshe. Më gjatë të morin telefon, sa kam marrë këtë shumë e mirë, sa që nga dhe këtë titullu në Riu. Nga Tirana komunikoshëm me ta. I kam pas sugjeruar që ta bëjë fshati me dy zjarëve, se për të kështu ka qenë. Ki ka qenë te, për ne kemi pas fshatra më tanë me zjarë, si ka qenë Mireshi, Tërbasi, Gjorica, e shumë, këto kushte ka qenë. Pra ne, ki libër, edhe përsa në pak i vënumër, prap, ashtë në kohë. E, më këtë rast, unë, jo ju lusë, për të ishte me e si intelektual libra ka, po të merët edhe kujnara, po të merët edhe bahmova, po edhe spasi, edhe rëshani, edhe banisht, edhe gjithë, se kështu bëjmë historinë këmëtare. Ne s'kemi pas njës kur shkruj. Kjo është e gabimi jo. Pra me unë du të nëzist, ose ma mirë me thonë në banë qefi që të shkruhët diçka. Sot është shkruhët e për Sollokisin, për shkruhët e nëse për Rëshanin, për për Bahmovë, për Kojnarën, dhe shkruhët, se kështu dhe bëjmë historinë të anë këmëtare. Uarë, zotri Atli Dema, dhe redaktor i këtij libri është duke kryer misionin e tij fisnik. Ne e ftojmë zonjën Arvana Qëmëmeti që ta lexojë. Na në Jehon, fjalën e redaktorit zotëri Atli Dema. Zotri Nuriu ka qenë arsimtari im, ka qenë pedagogu im, tani mund të them edhe shoku im.
Ndoshta ka zë dhe pamje të vrazhdë, por ka një zemër të madhe për shkak se shkruan kështu vepra madhore. Fjala e redaktorit. Fshati midis ujrave i Jakov Xhoxës e sot Sollokiçi rreth ujit Ndarës, drini të zi të të dy librave, hyn në letrat e shkruara shqipe me monografin e titulluar Nga Zezona në Jehon e autorit Nuri Koleci. Kjo po lexuesin më të gjerë paraqet një vepër sa historike e aq edhe letrare. Brendia e saj është e përmbushur me plot materiale të trashëgimisë kulturore, faktografi historike e rëfime nga dëshmitar të gjallë. Ndryshime ku autori nga e veçanta kalon tek përgjithshmja, pra tek problemet kombëtare, banorët e kësaj kanë dëshmuar një qendres burorore në mbrojtjen e identitetit kombëtar në përshekuj. Në vetë zbërthimin e titullit të veprës, do të vërem se hasim në një harmoni të plot të portretizimit të një të kaluare të stërvuajtur e të rënduar nga pesha e dhunës, gjithmonë duke rënditur për jetimet e tërbrezit kuvitar, padrejtisht të ndar nga vëlezërit e një gjaku e një oxhaku. Nënkuptohet se Zezona gërsheton plot vuajtje, peripeti, trishtim, ankth, dhimbje, aratisje, internime, burgosje, vrasje, migrime, djegje shtëpis, masakra, mbjellje ideologjisht të huaja, fanatizëm, intriga të kurdisura nga glabërues të ndryshëm, përfshihet me një emër të përgjithshëm, Zezona. I falenderojm recenzentit zoti Mojis Murës që bëri një shpalosje të jetë në detale, gjithashtu edhe redaktorit, po edhe aktorit, kolegu tim nderuar si profesor me ndaj zotit Buranski Kuli dhe gazetarës. Njëherit u falderohem edhe sponsorizuesve kryesor, të cilët kanë qenë motivi numër një. Prej tyre është zoti Naim Frangu, i cili ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës bashkë me bashkëshortin e tij, i cili ka financuar botimin e librit. Ka ndihmuar gjithashtu zoti Besnik Mashkulli, zoti Ajdar Rexha, ka ndihmuar zoti Suleman Hasa, të cilët janë pranishëm gjithashtu këtu. Njerëz të falenderojnë të gjithë atyre që më kanë dhënë guxim që t'ja nisë kësaj pune, dhe do të desha vetëm një fjali të them. Në filozofi dhe në jetë ka një nocion. E kalura është e sigurt, e tashmja është e shkurt, e ardhmja e dishimt. Është thënë një e kaluar, letë mbetet si lapidarja t'i fshati, letë mbetet udhë rëfyës për gjeneratat që ne në njerë nuk do t'jemi ta dinë që ka ka ndodhur, si ka ndodhur, dhe t'u mbushim baterit me patriotizëm rinis tonë, e cila se vjen fatkesisht voglohet, të dihet kalurën e vetë dhe të krenohet. E tërë kjo histori është në kornizat e historisë dibrane. Ne të gjithë si dibranë, ku do që shkojmë krenohemi. Sepse, tani më shtonë shpesh, nuk ka ngjarje historike kombëtare pa pjesëmarrjen e dibranëve. Edhe Sollokiçi hije në atë vallën e historisë dibrane. Ndaj ju falenderojmë shumë për çdo gjë, të gjithëve. Falenderoj. Faleminderit zotrin Nuri. Më vjen keq që nuk është i pranishëm këtu edhe përfaqësuesi i komunës për ta përshëndetur këtë pasuri të qytetit të Dibrës. Po.